Unë rri, tha këtu, tha kujdesna për vllaun tem, tha se nuk vi motra. Mu nuk, unë ça jam e njoftume, nuk është e vërtetë që ajo. Këtë natën vërtet për dhimt. Gruja shkon i thot doktorit, doktor ose doktorica cili e ka orarin, vjen i thot pse si hi ti mjek ose ku e din ti ma mirë se une. Se i tham pse po rrin, pse po du me kujdes. Ai s'mund me kujdes, se mas pari pacienti që është i palëvizshëm, me kateter, me sondë, me infuzion, ai është i lidhur për shtrati. Ai nuk ka nevojë kujdesi mu çue me ese me asi. Me ritëm na për shembull s'mund mu përzihem, na po përzihem për personin që e kem të smut është fjala, se këta e kanë drejtimin e vet. A po do me nejt, po, paguje. 5 euro tash e ki nallën, për shembull unë si pe ruj 5 euro kam i pagu, si po rri qëtu unë gjë m'ka rri, kur gjë. Pa i vetën me nejt, edhe shumë rrallë i pagujnë, a di qysh paguhet? E pagujnë për shembull, thot po motre, e kom pagu, ta pagun veç një natë, që unë e vim te unë që aty e gjonë një rast që aty, ta veç një ta pagu një natë. Për shembull vjen pik natës e ki letrën si ke pagu mu më qet për jashtë, e s'vin mi nejt gati ky për shembull s'mun livri. S'ka ndodhë me pacienta kur problem. Motër, e ça bëhet në rast se. As për para s'ka ndodhë, e jo që tash e po ndodhë. Me 2000 palë në ditë ka problem. Me 2000 palë në ditë. Doktori i thet, hajde te une atje në repart. Problemi më i madh është sigurimit. Ky vjen pala thet, unë kom doktorin ka thonë, qëre mere telefonin nguje doktorin. Shëma palën o. Që unë pesta herë veç sa që i kom thirrë sigurimi. Edhe marrë qëto. Se doktori ka marrë lekun. Te na nuk del keq. Kjo thotë rivi, shamëre, qëre, shama, kur të më shko mu rasti jam, thot, pse s'ma ken shu temën, rreth ashte. Te na nuk dalin keq ato sene. Po si din ti sene më mirë se na. E ka pagu 500 e ka shti, edhe në kurdër. Ku ne e ka shti bre ka zënë thjesht edhe ne? E? Ku ne e ka shti thjesht? Unë shti më shti, kur të bëhesh ti për më ardh që të kemi si çore pa. Vetë, vetë lyp. Inshallah s'bohesh për më ardh që të, të të kallzoj qysh ishte. E, Pejaković atë ka merë, valla ja gjujt për drejtore. Nale, nale. Po nashta bre edhe këta nuk kanë faj se 200 euro kanë rrugën. Kanë, rrugën e vogël e kanë as kena faj. E çka po i burri jam që i merr, ka punu 40 vjet i merr 40 euro? A çka me bo?